personit tim ndryshon në krasim me ata tjerët nga Shqipëria që erdhën. Pra, numri total nga Shqipëria në ushtrinë me ushtrinë të Kosovës ka qenë diku rreth 100 është 146 persona. 146. Nga këta 37 janë dëshmor. Pra, në ushtrinë shqiptare të Kosovës, kurse në total në të treja luftrat bash është 170 veta në Republikën e Shqipërisë. Nga të gjithë ta 11 janë oficerë. Pra, pjesa tjetër nuk janë oficerë. Pra, ka erdhur nga jeta civile unë bëjtë këta pjesë të këta që ishin oficer, pra ishë në baruar Akademi në ushtarake të aviacionit, pra isha oficer. Dhe normalisht është edhe pasioni për ushtrin, pas taj ishte një luft. Kishim njofjet më përpara, edhe njofjet me pjestartë të ushtrinë qëtarët Kosovës, me pjestartë qëtavit përgjithshëm, pra në vitet më përpara, na kanë në asollën në këtë pikë që duke qënë si ushtarak, Kosova kishte nevoj për ushtarak dhe edhe kërkesës, pra pavarësisht ai dëshirës. Unë atë moshë na tokam që 23 vjeç, pra, nuk mund që të them që e mendoja luftën ose mendoja bashkimin ose mendoja diçka tjetër, pra. Sa po kisha mbaruar shkollën? Kishte një, do të thonë një lloj vedi e kontare. Kishte një lloj vedi e ishte komptare. një lloj kënaqësie për të marr pjesë në shtrim sepse ishte një pjesë e betimi për cilin kemi bërë, pra. Kishim një betim edhe në ushtrinë shqiptare që kemi bërë, pra. Të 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 në kushtetutës na obligon mbrojtjen e drejtave shqiptare, po edhe betimi që bëmë në ÇK ishte për shlirim dhe bashkim kombëtar. Pra puqeshin të dyja këto. Kjo ishte kryesoria. Dhe e gjeta veten atje edhe dëshira për të qenë në një luftë, Shiko, Se mund duket shupor, gjendu, dhe, dhe dhe të duket shumë, por ndoshta njerëzit që na gjejnë do ta do ta marrin si çesherake. Për një ushtarak, një luftë mund të vitë dera një herë në 100 vjet. Pra është një shans, të cilin në asnjë mënyrë nuk do të kisha dera pasur dëshirë ta humbja, duke qenë se jam përgatitur për atë. Pasioni për për ushtrim, për të marrë pjesë në luftë, sidomos kur kjo luftë vjen për të mbrojtur popullin tënd. Pra, në atë kohë, Shiko, ne nuk i dinim, nuk e njifnim Kosovën, pra, ta njifnim atë aspektin si nuk ishim mardhënje me Shqiptarë Kosovës. Ato mardhënje të pakta që i kishim, kishim me njerës të niveleve që sot mund të këtërojnë në atë kosi ekstremiste, pra, për asyri se ishin të gjithë, për pjestar të atyre grupeve ekstremiste që konsiderojshin, mm -hmm. që kërkonin shlirimin me luft me gjitha, dhe nuk ishim kontate me pjestar të tjerë të popullësis Kosovë, cilit mund të shenë më të moderuar ose ma Dhe, duke qënë se neve, edhe të ndikuar nga kjo loj politike nga kjo lloj fryme atyre, pra ishim të nxitur që duke rrjedhur edhe duke a dalë edhe pas 97-s, pra të gjitha ndikuan. Dhe kjo na bëri edhe që të bashkoheshim. Tu shtua të... vedia kombëtare mbas luftës? Mbas eksperiencës, mbas aty ushtrimi i jetës. Vedia kombëtare djete... ju bëni pyetje tu shtua. Unë do të them që vedia kombëtare erdhi gjatë luftës. Erdhi gjatë luftës. Sepse gjatë kohës që ishim në ushtrim shqiptare, pra në moshën time, gjatë kohës në ushtrim nuk është çështje vedis kombëtare, është çështje që, që po hy, po i shërbejat dheut për të bërë një detyrë si ushtarak. Pra çdo kush që vete në shkollën ushtarake, për para luftës Kosovë, mund ta thëmë me bindjet plot dhe me sigurit plot që askush nuk ka vajtur se po shkoj una për arsye komtar, për të shërbjua dhe për arsye komtar. Jo, po shkoj për të për kam zjedhë një profesioni cili më pëlqen, pra për shkak të backgroundit familjar, për shkak të lidhe, për shkak të dëshirës të një profesioni, pra për shkak të bërit pilot, për shkak të bërit detar, pra janë profesioni dërshme cili dhe nuk shkon më shumë se sa ajo që po hy una për të shërbjua dhe në këtë. Ja, kuptoj. The, vedia komtare, pra vedia komtare që po bëjmë di për komin, erdi në momentin që morën pjesë në luft në luftimit e para.